Kosova bëri hapa për të shtensionuar veriun sipas një marrëveshje të arritur mes kryenegociatorit Besnik Bislimi dhe emisarit Miroslav Lajçak, por BE-ja nuk po e konsideron të mjaftueshëm për t'ia hequr sanksionet. Diplomacia e BE-s ka shkuar me pushime në me njoftimin se kthehen në fund të gushtit. Edhe kryenegociatori Besnik Bislimi është i habitur që BE-ja nuk tha asgjë për heqjen e masave siç i quajnë të dy palët. Zëdhënësi i Bashkimit Evropian për Politikë të Jashtme mjoftoi gazetarët se krye diplomati Joseph Borrell po shkon në pushim dhe do të rishije në fund të gushtit. I bie që udhëheqja politikës së jashtme të BE-s mori pushimin e verës pa një përgjigje për sanksionet që janë vënë Kosovës në fund të qershorit, sipas ndëshkuese për qeverinë që spranonte propozimin e BE-s për shtensionimin e situatës në veri. Me 10 korrikë, Kosova arriti një marrëveshje me BE-n në Bratislavë të Slovakisë, në bazë të saj ka filluar largimi i pranisë së njësive speciale nga objektet e komunave veriore, por kjo është duke shkuar ngadalë pasi në të dy javët e para do të tërhiqen vetëm 25% e tyre. Pas dy javësh do të bëhet një vlerësim i ri nga policia ULEX dhe KFUR për të tërhequr eventualisht edhe 25%.